Ju mbajnë erë këpucët, ja si ta largoni me një sekret të vogël. Një palë këpucë të bukura elegante me taka nuk mund të shoqërohen me një aromë të pakëndshme kur i hiqni nga këmba. Por çfarë duhet të bëni nëse këpucët tuaja ju vijnë erë? Është fare e thjeshtë. Mund të vendosni bostinat e çajit. Për të larguar erën e keqe ky është një sekret shumë i këndshëm dhe elegant, pasi një bustinë e çajit e vendosur në këpucët tuaja për rreth 24 orë do të ndihmojë gjithashtu në largimin e papastërtive dhe erës së keqe të këmbëve. Bustinat e thata të çajit të vendosura në pjesën e këpucës suaj mund të japin rezultate të kënaqshme edhe në lehtësimin e këtyre shqetësimeve. Aplikimi i tyre për 24 orë çdo mbrëmje do të jetë një mundësi e shkëlqyer për të mbajtur larg edhe problemin e erës së keqe të këmbëve. Prandaj, çfarë prisni? Mund ta përdorni më shpesh.